intriga, dashuri, lakmi e urrejtje. Të gjitha këto të gërshetuara në romanet më të shitura të vitit 2013, sipas revistës New York Times. Romani më I shitur për vitin 2013 është The Gods of Guilt, I autorit Michael Connelly. Libri bën fjalë për personazhin Mickey Heller, I cili merr një mesazh se duhet të bëjë një telefonat të menjëhershme. Kodi penal I Kalifornisë për vrasje menjëherë ja tërheq vëmendjen. Vrasjet e ndryshme gjithmonë kishin qenë sfidë për të, dhe ditët kur ai do të paguajë më shumëti kishin kuptimin kur ai edhe duhej të punonte më shumëti. Kur Mickey mëson se viktima është një ish kliente e tij, një prostitut jetën e së cilës e kishte vënë në rrezik duke e lënë në rrugë, ai e kupton se është në grep të kësaj çështjeje. Ai shpejt po ashtu merr vesh se prostituta ka shpëtuar dhe është kthyer prapë në Los Angeles. Ai kishte qenë personi kryesor që vendosi jetën e saj në pikpyetje. Më pastaj Mickey sulmohet nga fantazmat e së kaluarës dhe vendos të përdorë të gjitha aftësitë e veta në mënyrë që të ketë shpëtim përfundimtar ose prova përfundimtare se ai është fajtor. Libri The Gods of Guilt është publikuar më 21 nëntor 2013 në Mbretërinë e Bashkuar, ndërsa më 2 dhjetor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në shtete tjera. Libri Command Authority I autorëve Tom Clancy dhe Mark Greene është një novel thriller që ka të bëjë me politikën dhe raditet si romani I dytë më I shitur në botë, sipas revistës New York Times. Novela ka në fokus ish agentin e CIA-s dhe presidentin Jack Ryan dhe djalin e tij Jack Ryan Jr. Dekada më parë, në kohën kur ishte agent I CIA-s, ai kishte për detyrë të zbulonte disa ngjarje të dyshimta në një bankë zvicerane. Këmbgulja e paepur e bëri që të zbuloj jo vetëm mashtrimet shumëta financiare, por edhe një vrasës të KGB-s, të cilin nuk arriti ta identifikonte kurrë. Ky është libri I fundit I autorit Tom Clancy, I cili vdiq më 1 tetor të vitit 2013. Ndryshe, libri I bashkëautorëve Clancy dhe Greene u publikua më 3 tetor të vitit 2013. Pozita e tretë I takon romanit Sycamore Row. Ky është një roman nga John Grisham, I cili është vazhdimsi e novelës së parë me titull A Time to Kill me kryepersonazh Jake Briggins. Një punëtor I Seth Hubbard ka takim me të. Ai kishte bërë vetvrasje pasi s'kishte mundur ta duronte dhimbjen nga kanceri që kishte në mushkëri. Kryen procedurat e varrimit dhe ndërkohë Jake Briggins I vjen letër nga Seth Hubbard. Ai ishte testamenti I tij nga I cili fëmijët e vet nuk përfitonin asgjë. 5% e pasurisë shkonte për kishën, 5% për të vllajin, kurse 90% ishin për shërbëtoren me ngjyrë Letita Lang. Ai I la fëmijët e vet pas një cent për arsye se nuk e kishin vizituar gjatë kohës kur ai ishte me kancer. Libri Sycamore Row është publikuar më 22 tetor 2013 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Libri The Goldfinch është novela e tretë e autores Donna Tartt, por e para në 11 vitet e fundit për të. Ndërsa në radhitjen e romaneve më të shitura në botë është I katërti. Ngjarja zhvillohet në New York, ku djaloshi Theo Decker mbijeton nga sulmi një terroristi në një muze, ku humb jetën në një vet. Në një situatë të tillë, derisa mundohet të ikë sa më shpejt, ai merr një piktur nga muzeu. I vetëm, por I përcaktuar që të mos identifikohet në qytet si hetim, a jeton me shokun e ti të shkollës Andy Barber, derisa vjen baba I ti dhe e dërgon atë në Las Vegas. Theo obsesionohet me një gjë që ja kujton nënën e vetë, pikturën të cilën e kishte marrë nga muzeu, pikturë e cila e përfshin atë në botën e artit dhe e kthen në Evropë. Libri The Goldfinch u publikua më 22 tetor të vitit 2013, pasi që ishte propozuar për votim në vitin 2008. I pesti është romani Take Down 20 I autores 70-vjeçare Janet Ivanovic. Gjahtarja e New Jersey Stephanie Plum vërtet I bëi shumë çka përveç rrëmujes në familje. Kur gjagjaj saj Sunny arratiset, ajo e ka për detyrë ta gjej atë. Ai akuzohet se ka shkelur me makinë dyherë një djalë. Në ndërkohë, eksperti I sigurisë Ranger ka nevojë për ndihmën e Stefanis që të ndriçojë vdekjen bizare të zëmës së një klienti, gruaj e cila më herët kishte luajtur loto me gjyshen e Stefanis mazur. Para se ta kuptoj këtë, Stephanie punon me ekspertin e sigurisë Ranger dhe gjyshen e saj në mënyrë që ta zë vrasësin e arratisur, mirëpo fati nuk është në anën e tyre. Rreth librave më të shitur në botë, shkrimtarja nga Filipinet Jessica Zafra ka thënë: "Njëherë po ta lexosh një bestseller, fillon të kërkosh diçka me më shumë përmbajtje, në mënyrë që ta definosh tër universin."